Një dit pas për mbytjeve në kryeqytet, bashkia ka nisur punën për shëmbjen e ndërtesave dhe objekteve të ndërtuar mi kolektor. Si pas këti institucioni, ndërtimet pa kriter të viteve të fundit që kanë blokuar kanalet kulluese janë një ndër shkaqet e për mbytjeve. Shëmbulli paru dha në njësinë administrative numër 5 në rrugën Mentor Xhemali. Padromat e inspektoratit ndërtimor urbanistik vendor shëmbën shtesat e një shtëpie ndërtuar mbi kolektor. Është një ndërtim mbi kolektor që ka sjell si pasojë bllokimin dhe krijimin e një situate ku që për ditës së djeshme në orët e para të mëngjesit në orën 4-5, ku kemi pas dhe përmbytje të tjera, un jam ndodhur këtu për shkak të gjithë thirrjes që kanë bërë banorët për zhbllokimin e situatës. E gjithë zgjidhja përfundimtare vjen me projektin e ristrukturimit që kemi paraqitur në buxhetin e vitit të ardhshëm. Zonat më problematike ku kolektorët dhe kanalet kulluese janë bllokuar janë La Praka, ndërtimet në rrugën Siri Kodra dhe ndërtimet në njësinë administrative 5. Sipas kryebashkiakut Veliaj, do të shëmben edhe objektet që janë me leje.